Rreth 16.6 tonë lëndë narkotike e paketuar e gatshme për të trafikuar janë sekuestruar nga policia në dy operacione të zhvilluara një ditë më parë. 15.3 tonë u kapë në fshatin Llakatun të Vlorës në Tre Banesa. Gjatë një operacioni ku u përfshin dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, si dhe u mbikëqyr nga krerët më të lartë të policisë dhe prokurorisë së Vlorës. Në prangë ra 9 persona, mes të cilëve dy punonjës policie dhe kryeplaku i fshatit. Operacioni zbuloi se dhe punonjësit e policisë ishin të përfshirë në kultivimin e lëndës narkotike. Në oborën e banesës e inspektorit të zonës Lirim Lamaj, i cili është prangosur së bashku me të vëllain Astrit Lamaj, policia gjeti një parcel me rreth 270 rrënjë lëndë narkotike. Ndërkohë sasia tjetër prej 15 tonëve drogë u gjet në formë presimi e çokoladë, të ndara në përpako dhe thas të zinj. Gjithashtu janë sekuestruar 5 armëzjarë automatik Kalashnikov, ndërsa sasia e tjetër prej 1.3 tonë u kap rreth orës 23 në plazhin e Gjeneralit, në një furgon i cili mendoi se do ta transportonte me skaf drejt brigjeve italiane. Po ndërsa në Vlorë operacioni u bën në bazë të informacioneve të mëparshme të policisë. Sekuestrimi i sasisë së drogës afër plazhit të Gjeneralit u bë rastësisht gjatë një kontrolli rutinor të policisë për kontrollin e mjeteve të vjedhura. Në rrugën drejt plazhit të Gjeneralit policia i ka kërkuar një furgoni të ndalojë për shkak të ditave të gjata. Drejtuesi fisur mjetin dhe është larguar me vrap. Pas kontrollit të furgonit u gjetën 1.3 ton drogë. Ndërkohë disa orë më vonë policia ka zbuluar edhe skafin që do transportonte drogën drejt Italisë, i cili u gjet në një distancë të afër me furgonin. Afër skafit me përmasa të mëdha u gjet edhe një zetor që do të bënte ngarkesën. Për të dyja rastet policia dhe prokuroria po punojnë për të zbuluar personat përgjegjës dhe pronarë të vërtet të drogës dhe zbulimin e rritjes të trafikut. Operacionet janë përshëndetur nga ministri i Brendshëm i cili me anë të një statusi në Facebook ka lavdëruar punën e policisë në këto dy operacione.